Në dhomat e specializuar atë gjukatë speciale në hagë është dëgjuar fjala përfundimtare e prokurorit të specializuar në rastin da ish krerve të ovëllët të uqekës, hysni gucatje në Asim Haradinaj. Si pas prokuroris, sielet e frikësimit të dëshmitarve dhe pengimit të drejtsis kanë dikuar në hetimet dhe gjukimet ndaj pjestarve të uqekës për 20 vjetë. Hysni Gucati e Nasim Haradina janë kriminell si pa zyrosë prokurorit të specializuar në hag. Para trupit gjykues në deklaratën përmbyllë se prokurorja Valeria Bolici ka thënë se veprimet e të akuzuarve kanë shkelur kodin penal të Kosovas. Ne do të themi pa hezitim se të akuzuarit nuk janë miligjin. Veprimet e tyre të përsëritura dhe të qëllim shme kanë shkelur kodin penal të Kosovës dhe nuk justifikohen nga dispozitat e tjera penale. Të akuzuarit janë kriminell. Si pas Bolicit, friksimi dëshmitarve ka vazhduar në Kosovë për mbi 2 dekada, që ka penguar gjukimin e udhecve të uqëkës. Sjelit e friksimit të dëshmitarve dhe pengimit të drejcis ka ndikuar në hetimet dhe në gjukimet në jantarve të uqëkës për 20 vjetë. Kjo qështje është shumë unike, sepse ata që janë përgjegjës për friksimin dhe pengimin e procedurave janë sjel që të japin logari për para një gjukate të drejcis, po kështu sepse provat kundër të akuzuarve janë shumë binse. Bolici ka akuzuar gucatin e Haradina i nëse në mënyrë të qëllim shme e kam publikuar informacionin që dikush e kishte dërguar në zyrat e ovëllë u që kësë. Prova të regojnë mëtej që të akuzuarit jo vetëm u kanë thënë dëshmitarve që identiteti i tyre ishte i njohur, por në të njëjtë në kohë deklaronin që të dënat e dëshmitarve do të bëheshin publike. Haradina i dhe Gucati kanë akuzuar dëshmitarët se si janë spion, traktar, bashkëpuntor, kolaboracionist, kriminel, thithës gjaku dhe polës shqiptarë. Nga zyra e prokurorit të specializuar, thanë se nuk ka ndonjë provë që dikush nga ZPS ka dërguar apo ka bashkëpunuar për dërgimin e këtyre dosjeve në zyrat e ovëllohu që kësë. Pas më shumë se pesor, seansa për deklaratën për mbyllëse të prokuroris ka përfunduar, derisa të martën pritet të dëgjot mbrojtja e guzatit dhe haradit.